Gjitha se në mënyra e lojës time me forcë, me, do të thënë, egër, karakter, do të thënë, shkonte për shtat. Më shkonte për shtat dhe atyre edhe mua. Do të thënë, u dashurum me shikim të parë dhe shyqyr Zotit them që nuk kam për keq. Mund të bëja më mirë sigurisht, por them në përgjithësi po të marrësh një, do të thënë, ta shohësh gjithë karrierën time tek Tirana, them se kam bërë shumë mirë, biles më shumë se sa disa legjenda që mund t'i quaj klubi. Do të thënë, unë kam 19 trofe, kam 6 19 trofe. Kam 6 kampionate, kam 6 kupa. Po, se me Superkupa do t'i llogarisësh edhe 6 kupa republike dhe edhe 7 Superkupa. Superkupa do llogarisësh Superkupat. Pse mos i llogarisë trofe ato, kupton? Këta vinon në vitet 2000, se ti atëherë shkove, ishe në vini ka bërë studimet në Amerikë, edhe nga 2000 2004, 2005 ka qenë në Amerikë. 2004. Po, 2004. Sportisti është i bukur dhe kur është i shëmtuar. Sportisti është Jo, qenë ka i qenë, bukur, shiko, se ka, ka ka qenë- fizikun. status. Ka, jo, më ka dhe fizikun, më Ka burra, qenë nuk është. Statusi tjetër gjë, futbolli ndiqeshe më shumë, ishte më i prezent në jetën e përgjithshme. Cilësia që zhvilloheshe në fushë ishte më e mirë se sa e sotmja, domethënë, Që nuk ishte rrjetet sociale.